Ne jemi në një sistem, në një shtet pa sistem, ose një sistem përcaktuar kriminal, ka kohë e këmbët, ku janë pa shpresë dhe vetë prokurorët e spagu, dhe që po në mbaron dhe durimi. Po. Uroj që shqiptarët të orientohen të kuptojnë që demokracia me përfaqësim, pra me këta deputet, tani gojë do të aprisë s'kam kuqojnë, me ndër deputet. Janë pa dignitet, ka dyja palët. E këta pseudo-qeveritare të tjerë, tu ka mbaruar demokracia në përfaqësim. Aq më tepër, është një doktrinë një, demokracia në përfaqësim mbaron pikërisht kur miratojnë ligjet palishme, kur palishmërinë me forcën e kartonit të bën ligj. Ti detyron mua më thon pas e kam shtet ligjor. Prandaj ajo fjala shtet ligjor shoqërohet me shtetin e së drejtës. Me ligje që respektojnë të drejtat universale të njeriut. Prandaj unë jam e orientuar gjithmonë si besimtar. Sa ato janë që i kanë sankcionuar do BE-ja, po dhe konventa europiane të njeriut. Janë drejtat universale. Drejtat natyrore që unë i kam vetëm pse ekzistoj, dhe ti ke vetëm pse ekziston. Po pos qeke stani i krimit, nuk ke drejta. Se këta mi që vjedhin, po këta s'na lën ne as minimumin e standardit dinjitos të jetës. As minimumin s'na lën. Edhe shtrembrohen, si kur piqen mangall, kur përballen me fjalën tonë. Çfarë do them tani? Ja ke rastin e Spiro Palit. Ish kryetar e parlamentit, u trajtua si u trajtua. Dhe mendoj që ajo mendoj se kishte takuar Skënderbeun, por në fakt u prezantua me Hamzahin. E nuk flet. Kjo është rasti më tipik që në hallkën më të lartë, siç po e shpjegoni për rastin e Spiro Palit, por edhe në hierarki të tjera të shqiptarëve që janë në institucione. Tani këta do mundohen të shpëtojnë. Me që është femër ish ministër, ne kemi një standard tani që femrat nuk i arrestojmë, e le mos ta arrestojnë atë, se nuk kanë arrestuar as Monikën që s'ka lënë kusur pa bërë. Edhe Ajolën e Erioni nuk po arrestojnë se tani po gjithë sa zonë, po ka shumë mundësi, edhe këshilloj këta deputete, ministra, edhe ish ministra, ish deputet që janë hajtut, mundoni, shtëngoni, ngelni dhe ju shtatzan, edhe mos ju arrestojnë mas jove. E së çudit në dalin një shtatzan, ose thot unë e perceptoj veten femër. Po, ndjehem femër, edhe të prandaj nuk mund të, jo, edhe nuk mund të më arrestoni se ndjehem femër. Edhe këtu të dalin, do ketë një çudi të tillë, domethënë që për këta nuk është burgu se s'ka mundësi si dënohen këta. Po nga ta është e pritshme kjo gjë, por nga shqiptarët, kjo pjesa e kësaj që ne nuk habitemi më nga kjo gjë. Shqiptarët me nuk habiten, ta gëzojnë të gjendje, mirë bëjnë. Edhe e pranojmë, për të pjesë që nuk habitemi. Unë ngushëllohem se kur mendoni popull tillë pasiv, thu pse të sakrifikosh për ta, por duket që ajo thash 1% besimtar, them e kam bërë për shpirtin tim edhe për izat Zotit, kështu që nuk jam pishman. Ku shqiptarët ta gjejnë rrugën e unë habitem për gjë që kur mbushet sheshi me 100 ca mijë besimtarë atje për Baram apo për festa të tjera, për Pashkë, për kështu, dhe s'pas ka njerëz për të marrë dorë fatet e vendit, të gjendje e quaj çik kontradiktore. Por mendoj që do ta gjejnë rrugën dikur. Do mbaroj, çdo natë ka fundin e saj, po plakën dhe lollot e Ramës, edhe Rama vetë, edhe Berisha, kështu që sa dali një Ram tjetër, do dali pak më ndryshe, besoj. Kemi kohë të presin, domethënë edhe që të kalojnë gjithë to, si ndërkohë Rama ka synon 2015, ne kemi që nga viti që kur propozoi për referendumin, e tha me bindje të madhe që s'ka kusht më kjo ishte le të themi lloj ai ka rënë nga qielli, ne kemi dalë nga na ka bërë nëna tona, ai ka rënë nga qielli, është qenë hynore dhe ata e meritojmë domethënë. Bile nga dalë do ta quajmë Shën Rama më vonë.